Jemi rikthyer në pjesën e 5 të emisionit me rubrikën e vetëpërmirësimit. E në fakt do flasim për përqafimin e kritikave që duhet të kemi në punë. Visar, nuk e di se sa ja për jetë ndaj kritikave që mund marrësh në punë. Unë personalisht jam një person që jam shumë pro kritikave, normalisht nga persona të duhur dhe që i shikoj të arsyeshme që t'ja marrë kritikat, dhe unë mendoj që secili duhet jetë shumë i hapur ndaj kritikave që janë të sakta dhe pse o t'i përmirësojë. Në fakt, për këtë temë do flasim se si ne duhet t'i marrim afër dhe t'i përqafojmë këto kritika në ambientet të punës, gjë që janë të shpeshta, dhe sigurisht mos të kemi negativitetën, se në punë kemi dhe kritika pastaj në formën e negativitetit dhe kritika jo të duhura ndodh shpesh. Po, si fillim un jam me idenë se njeriu kur fillon një punë të re, ka shkuar si fillim për të mësuar. Dhe kjo është një proces i gjatë, normalisht nuk vazhdon me dekada, por në fillim është pjesa e mësimit, pastaj është pjesa e praktikuarit të asaj që ke mësuar, pse edhe paralel ke punuar ndërkohë që ishin në proces mësimi, okay? Pastaj pjesa e kritikave duhet të jetë shumë e rafinuar, duhet të jetë shumë pozitive. Ka shumë rëndësi, them unë, që kritikat të mos bëhen në ambient publik. Sepse në momentin që një epror kritikon një vardës në ambient publik dhe vardësi për interes të mbajtjes vendit punës nuk i ja kundërshton fjalën, këtu kemi një hipokrizi shumë madhe e cila do të dëmtojë edhe vendin e punës normalisht. Nga ana tjetër, në qoftë se kritika bëhet veçpas, ka efekt më të mirë. Tashi, jam shumë dakord me atë që thaj ditë që në punë kemi edhe negativitete, një pjesë e kritikave normalisht janë pa dhënë. Kur themi kemi negativitete, kemi probleme me njerëz stafit të cilët janë negativ si njerëz, edhe janë aty për të prishur punë, pavarësisht se të them drejtën në për shumicën e punëve ku kam punuar, rastisht ose jo, mund ka rastisht që të kem staf pozitiv. Po, kryesisht ambient pozitiv. Kritika pastaj duhet bazohet në shembull konkret. Në momentin që kritikon, flasim si të punë e prori, duhet t'i jap hapësirën atij që po kritikohet, jo vetëm për të mbrojtur, por edhe duhet t'i jap edhe alternativën B ose një alternativë tjetër se si duhet të rregulluar ajo që po kritikohet. Dhe të shifet edhe mundësia, sa është mundësia që kjo kritikë që po bëhet, kur të marrin jetë, pasi ka marrë jetë, marrin jetë edhe variantin tjetër që të bëhet më mirë. Nëse kritika lihet vetëm në variantin kritik dhe vetëm duke bërë me gisht, ta përfitojnë as negative. Unë jam shumë dakord me ty, Visar, në fakt, sepse bësh kritikusin në pamje të parë duket e thjeshtë, sepse gjithë secili nga ne kritikon, por është një gjë shumë e shëmtuar që direkt të kritikosh, sepse jep tjetrit energji negative, nuk mund të kritikosh në mënyrë direkte, duhet të jesh i aftë edhe i saktë në mënyrën e kritikave. Si përmendëm, gjëja kryesore që ndodh në ambientet e punës dhe që duhet të ndodhi është që menaxherit në këtë rast është poshtëpronari të marri veçmas punëtorin dhe ta kritikoj, por sigurisht ta pyes si fillimisht, jo ti drejtoj direkt gishtin, pse ke bërë kështu, pse ke bërë ashtu, por japi edhe të marrin sigurisht sugjerime dhe ta bëj atë në mënyrën më të duhur të mundshme. Varet edhe lloj punëve. Për shembull në hoteleri, turizëm ka diçka shumë të tërshme që njerëzit, një pjesë njerëzve drejtues janë shumë të vrazhë dhe ata nuk e kanë problem se ikë dikush nga puna se vjen tjetri pas 2 ditëve. Po, kjo është shumë shumë. Kjo është shumë problematike dhe ata japin vetes një rëndësi kret pa vërtet dhe japin vetes kanë një post menaxher salla aty në restorantin dhe kujtojnë se janë presidenti i Luksemburgut dhe aty pastaj ka një marrëdhënie shumë problematike mes këtij ose në rast lidhur asaj dhe stafit. Asnjëri nga ne nuk e ka qef dikë që na bën policin. Asnjëri nga ne nuk do që të ketë rregulla të shtuara kur nuk kanë asnjë lloj baze logjike. Normalisht ne duam të dihemi mirë te varianti i punës. Nëse kemi probleme me pagesat, kemi probleme me oraret, nuk duam të na shtohen edhe probleme të marrëdhënies me ata që janë sipër nesh. Dhe kjo detyra e menaxherit, unë vazhdoj të mendoj që detyra e menaxherit në fakt është një prej detyrave më të vështira që ekzistojnë. Fatkeqësisht kam parë që në Shqipëri bëhen menaxher njerëz që nuk kanë kryer shkollën për atë punë dhe nuk kanë ndonjë lidhje me atë profesion i cili kërkon edhe shumë përgatitje psikologjike nga ana tjetër. Kur them menaxher, them drejtor, për një ato gjë. Dhe të qenë drejtor përveç se ti jep atë rrugën e mirë dhe ti jep edhe ato
privilegjet që nuk mund t'i ketë një punëtor i thjeshtë, dhe në fakt të bën të urryer të shumë njerëz, cilë nuk e shprehin ballit, por e tregojnë të rendimendi i punës. Dhe në momentin që ti si drejtor ose menaxher nuk interesohesh për rendimentin e punës që është në rënje, atëherë ti i bën dëm kompanisë, i bën dëm pronarit dhe çu zinxhir shkon drejt problematikave të mëdha financiare këtë pjesë. Prandaj unë mendoj që edhe pjesa e kritikave, për shembull duke u kthyer edhe një herë te tema, ne normalisht jemi njerëz që kemi drejtën të flasim edhe mes kolegëve, kritikat duhen pranuar, por prapja me mendimin që nuk duhen thënë publik, duhen thënë veçmas dhe ne këtu në fakt i japim shumë sugjerime, ta themi që ta zbusim pak ato jo kritika njëri tjetrit, prapa skenave në mënyrë që ne të daljen dhe të përmirësojmë veten, sigurisht se çdo njeri unë mendoj që përmirësohet dita ditës dhe në momentin që ne pranojmë këtë gjë, bëhet akoma dhe më mirë për neve dhe në fakt arrim aty ku duam. Ndërsa rrezia kritikon veten çdo ditë dhe i merr përsi për përgjegjësi të paja dhe ne, bravo i qoftë. Te pjesa kritike unë jam fan i rimodelimit kritikës në lidhje me marrëdhënien shoqërore që kemi dikën. Nëse në një ambient pune ke një marrëdhënie ekstra shoqërore në dikë tjetër, mund t'ia thuash edhe në mënyrë të vrasë se nuk ta merr për keq. Nëse nuk e ke marrëdhënien shoqërore, duhet të ruhesh shumë për t'ia thënë, sepse si stëllë vi për cilën negativitet dhe se çdo negativiteti kur përpjeket bën që t'ulet më parë. Po. Mirë, ne do e marrim në atë aspektin pozitiv edhe ata persona që din të kritikojnë, edhe që janë shumë të aftë madje të bëjnë një kritikë në mënyrë pozitive dhe që personi ta marrë sigurisht për vetëpërmirësim. Dhe çfarë shkaktojnë këto kritika që janë të sakta? Shkaktojnë shumë gjëra pozitive në fakt që vjen një përmirësim i vazhdueshëm, sepse në momentin që ne e marrim kritikën në mënyrë të duhur, ne vetëpërmirësojmë dhe ndryshojmë atë në fakt. Dhe kjo çon sigurisht në një rezultat më të mirë edhe në punë. Një tjetër gjë pozitive që çon kritika është një perspektivë ndryshe. Në momentin që ne themi diçka ose bëjmë diçka në atë metodën ose në atë mënyrën që ne e dimë, mendoj që ne e marrim atë kritikën dhe thotë shikoj se nuk duhet bërë kështu, por është më e mirë ta bëjmë në këtë lloj anë tjetër ose në këtë lloj ne kurish kemi një perspektivë tjetër dhe mendojmë ndryshe, wow, po shikoj se pas ke patur të drejtë edhe shikoj se në këtë lloj mënyre që ma the ti, po përmirësohem edhe është diçka tjetër. Çka më mirë. Kjo lidhet edhe me tetorarshin, tetorarshin në fakt është një pozicion shumë lodhse për shumë njerëz, cilët nuk kanë forcë protestojnë për ta reduktuar dhe një pjesë e tetorarshit normalisht çdo punë shkon kot. Ta themi cop, kështu është edhe në shtet edhe në privat dhe këtu është një kompleks menor i drejtuesve të shtetit çdo lloj periudhe, edhe i atyre që kanë biznese private, cilë duan që t'i kenë punëtorët aty që kanë frikë se mos ndoshta ja hedhin punëtorët. Dhe kjo është një tërheqësi shumë e madhe, sepse në momentin që nuk ka punë, tjetri duhet lejohet iki. Në këtë mënyrë është edhe më shumë produktiv. Në momentin që ti e marr tjetrin aty pastaj me dhunë, thojza, nga aspekti orareve, se ti duhet të plotësosh tetë orarshin, atëherë tjetri ndihet si skllav, si në epokën e skllavëpronarisë dhe nuk jep maksimumin. Ideja është të jepet maksimumi, dikush mund ta bëj punën pa qenë aty, dikush mund ta bëj punën një ditë kret ndryshe dhe një ditë tjetër kret ndryshe, ne nuk jemi robot. Fatkeqësisht institucionet shëndetërore në Shqipëri, por edhe në botë, kanë forcuar shumë idenë robotit. Njerëzit nuk vijnë vlerësuar në punë, njerëzit mund të kenë aftësi shumë të mira në shumë fusha, ti përmend financën për shembull, financat duket sikur ulesh aty në tavolinë dhe bën llogari, por në fakt nuk është kaq. Një vajzë ose një djalë që ka përfunduar për financë mund të ketë ide shumë të mira, nëse pyetet për idetë. Por në këtë lloj zinxhirësh punë që ekzistojnë nëpër botë, fatkeqësisht njerëzit nuk arrin të shprehen. Kjo ndodh edhe në vende ku njerëzit ndukje, për shembull nëpër banka. Kur shkon në bankë, ndukje çdo njeri është në rregull dhe ku ta marrësh ti është në atë lloj pozicioni, por në fakt stresi është shumë i madh. Dhe këtë bësh me klientë shumë lojshën cilët nuk din cilën fare. Atëherë, në momentin që ke ankesa, duhet t'i raportosh ankesat e menaxherit para se shkojmë te pjesa e kritikave. Në mënyrë që të ketë një marrëdhënie shumë frydhënëse midis ankesave që merren parasysh dhe kritikave që duhet sigurisht të merren parasysh, që të rregullohet situata.
Mirë, e me që jemi të kritikat, qëfar sil tjetër, qëfar gjithë pozitive silin tjetër kritikat që janë gjithashtu edhe një komunikim më të mirë? Në shofë se bëhet si duhet, sigurisht është komunikimi më i mirë. Dhe diçka tjetër pozitive që silin kritikat në punë, në momentin që ne i përqafojmë edhe jemi pro këtyre kritikave, është avancim në karrierë, sepse ne përmirësohemi gjitha ditës dhe në këtë mënyrë ne i marrim kritikat edhe i përmirësojmë ato, sepse mund t'i marrësh kritikat, por nuk bën asgjë për t'i ndryshuar, pastaj kjo ngelet diçka e pa ndryshuar dhe pa zhvilluar. Si të jemi më pranues ndaj kritikave? Në fakt një është që t'jeni mendje hapur, sepse ka shumë persona në fakt që jo vetëm në ambientet e punës, por në asnjë lloj ambienti, si në shoqëri, si në familje, pra janë disa persona që nuk marrin dot asnjë lloj kritike. Ka shumë persona të tillë që në fakt e kanë shumë të vështirë që një person të thotë shiko këtu je gabim ose të gjë ndryshoje, dhe janë persona të tillë me këtë lloj karakteri kaq të vështirë që nuk janë pro kritikave. Dhe gjë e parë që ju t'jeni pranues është që të jeni mendje hapur. Shiko se edhe ju mund të jeni gabim, mund të bëni gabime dhe ti pranoni ato kritika që ju bëjnë të tjerët. Kërkoni më shumë informacion, është një tjetër mënyrë për ti pranuar kritikat. Një tjetër mënyrë është që të mbani shënime, ose, si që tham, që ne ti mundohemi të paktën, ti përmirësojmë dhe ti ndryshojmë ato gjëra që na kanë thënë të tjerët për ti ndryshuar ose na kanë kritikuar. Një tjetër mënyrë është që të jeni mirënjohës, sepse ka shumë persona në fakt dhe jo më kotë thonë që ai person që të do të kritikon, dhe ne duhet t'jemi mirënjohës për ata njerëz që vërtet na kanë kritikuar për mirë, dhe t'jemi mirënjohës, sepse jo çdo kush mund të kritikojë. Ne mund na shikojnë që po bëjmë gabime shumë të mëdha dhe shumë njerëz nuk na kritikojnë. Se duhet që mos të rregullohemi. Që mos të përmirësohemi dhe ne ngelim pastaj duke vazhduar dhe duke bërë gabim. Atë gjë, kështu që duhet jemi edhe mirënjohës për ato njerëz që na kritikojnë. Një tjetër është që të shprehni mendimin tuaj. Është shumë e rëndësishme në fakt që kur ne marrim një kritikë, ne mos themi, "Ua, vërtet, edhe thjesht të ngelemi aty", por ne ta diskutojmë, ta shprehim mendimin ton, sepse e keni bërë atë lloj gjëje, si e konceptoni ju, që edhe ju të bindeni plotësisht që kjo kritikë është e vlefshme dhe po e bëni gabim, edhe bëni një bashkëbisedim me njëri tjetrin. Mirë, to ishin edhe përsa i përket kritikave dhe si ju duhet i pranoni sigurisht në ambientet e punës dhe jo vetëm, dhe të mundoni që të jeni dhe kritik ndaj vetës, gjë që është kryesorja, sepse para se të bëni kritikat e tjerëve, jeni kritik ndaj vetës. Po, është gjë më interesante në fakt. Dhe ne do shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare për të rikthyer në pjesën tjetër të emisionit, kështu që qëndroni me ne.